Qindra qytetarë në rrugë homazhe për të miturën që u vra në mënyrë brutale. Qindra njerëz marshuan në rrugët e qytetit franceze duke bërë homazhe për Oz, vajzën 5-vjeçare të rrëmbyrët gjetur të vrarë në ngjarjen brutale që ka shokuar komunitetin. Trupi i të miturës u gjet në një qese plastike në një apartament të mërkurën, një ditë pasi prindrit e saj e denoncuan të zhdukur. Policia franceze thotë se ka ndaluar një adoleshent në lidhje me ngjarjen, por shpresat për Bardhjen janë të pakta teksa mirazhdukje të tilla të fëmijëve në botë shpesh mbeten pa autor. Kryebashkiaku tha për rrjetin AFP se prindrit e vajzës së ndjerë ishin me origjinë nga Rumania dhe jetonin prej vitesh në qytetin me rreth 5000 banor. E përditshme Avenda Sel La Republican Loren tha se viktima u gjet në një apartament disa qindra metra larg shtëpisë së saj. Burimet e hetimeve thanë se adoleshenti i dyshuar është arrestuar në apartamentin ku u gjet trupi i fëmijës. Ata shtonin se adoleshenti ishte i njohur për policin prej problemeve psikiatrike dhe rasteve të abuzimit me fëmijë.